مثلا gjithsesi domethën shifrat të përputhet të paktën gjendja e përgjithshme dhe atë çfarë pa me ekonominë me vlerësimin e punës. Një lloj analize dhe vendos pak në kontekst. Në çka ka ndodhur gjatë 10 viteve të fundit, edhe në kuptimin e pushtetit. Ne shohim që pushteti gjyqësor doli i dërmuar edhe mezi doli nga procesi i reformës me vettingun. Pra është një pushtet që ende nuk është i plot. Kemi pushtetin e medias të shfytyruar për arsye nga më të ndryshmet. Kemi pushtetin e opozitës të thërmuar. Do të thënë që do ndalem pak më detajuar. Edhe shoqëria civile që e drojtur, i vetmi pushtet i forcuar në mënyrë të frikshme është pushteti i qeverisë. Pra, do të thënë jo se ka performuar në mënyrë perfekte, por kjo është një histori tjetër. Tani të kthehemi pak te opozita. Do të thënë kë quajmë sot opozitë. Do të thënë kemi partinë kryesore që ka një konfuzion të madh që vazhdon sot të kësaj ditë edhe me grafikët, do të thënë PD-ja rithemelimi, PD-ja zyrtare, jo zyrtare, historitë e kësaj. Pra, grupimi kryesor i opozitës është në këtë lloj gjendje. Kryetarin non grata, partia dytë më e madhe opozitës, Partia e Lirisë, me një proces që mbas një viti nga themelimi u rithemelua edhe një herë nga e para për një periudhë të shkurtër me çështje të në spak të kryetarit të Partisë Lirisë, njëjtë edhe me kryetarin e Partisë Demokratike. Ke partitë të tjera në parlament ose jashtë parlamentit që nuk janë në një mendje. Ke edhe një grup që u shpresua shumë partisë të reja, figura të reja, të cilët nuk bëhen as me njëri tjetrin, edhe s'bëhet fjalë që të jenë me opozitën, por retorika e tyre është pak a shumë që kjo është klasa vjetër politike, retorikë populiste, gjithmonë, duhet të ikin këta të vim ne, këto historitë e natyrshme. Pra, në këtë lloj situate, këto shifra vetë janë, si thua, alarmuese në kuptimin që ky vend mund të kishte një shpresë nëse shikojnë alternativë. Por njerëzit i ka, do të thënë, i ka shevrar shpresa dhe në vend që ndryshojnë qeverinë, ndryshojnë vendin. Ikin në Gjermani, japin kontribut për BE-n tani, do të thënë, me që i kemi shumë të BE-ja ka kriza të mëdha dhe ne ndihmojmë vendet e mëdha si Gjermania, Italia apo dhe Greqia. Pra kjo është, do të thënë, nuk ke se çfarë thua kësaj. E vetmi a shpresë që shikoj dhe më duk pak e çuditshme ishte që 94% e vetë socialistëve kanë një mendim negativ për qeverinë. Pra kjo është një lloj shpresë se nëse do të ketë një shpresë që të ndryshojë vendi, duhet të ketë një reflektim brenda shumicës. Fute neutralët, do të thonë, se ne presim që ata që votojnë kemi potencialin dy kratë, shohin çdo gjë me lente të rozë, por është fakt pozitiv, pra që 1/10 socialist mendon që e kemi katranosur. Nuk është skan drejt, por tjetra është ndryshimi mund të vijë vetëm nëse të ketë një reflektim të brendshëm. Ndryshe pastaj do i ngjajmë gjithnjë më tepër modeleve që i shohim edhe Qinjet si në Serbi, ku gjithë opozita kur grumbullohen dhe bëhen të gjithë bashkë, shkojnë te 22-23%. Do të thonë kjo është historia. Pano. Të mundohem të marr një mendim apo një analizë. Po. Megjithëse të dhënat këtu janë shumë të qarta. I prisje më shumë ata që vlerësonin punën e qeverisë? Jo. Domethënë le të ngelemi te ky grafik. Shiko, që kanë votuar dhe që vlerësojnë punën. Për ta kuptuar tek grafiku i përgjithshëm i vlerësimit që vlerëson punën e qeverisë, më duhet të fusë edhe 25, po, edhe 25.4-shin, pra është grafiku 17. Rënien në gjykimin tim. Në një vit. Jo, grafiku 17 është si e vlerësonin punën e qeverisë nga 1-10. Okej, po ja, e shohim këtu edhe të krahasuar mbas, sepse kemi më kollaj. Kemi edhe shifrat aktuale të 2023-shit. Duke qenë se 22% i Partisë Socialiste është neutral dhe neutraliteti jo është grafiku 17, më fal. Okej, whatever. Më mund ta lëm këtu, s'ka rëndësi. Okej. Ky është 17-a plus... Jo, ky është 18-a, po një... Po pra, po ka të shtuar vetëm dhjetorin. Maj është këtu gjithsesi. Mund ta shohim këtu. Atëre, i bie që qeverin në total nuk e duan 65% e popullsisë. Ti merë neutralet dhe negativet. Po. Tek qeveria, neutralet janë gjithmonë